Lejt, më shpjego diçka, si është situata tani në Britaninë e Madhe? Dhe ne kemi përcjellim thuajse çdo ditë në edicionet tona situatën atje ku është një atmosferë jo e mirë, përse përket gjithmonë emigrantëve shqiptarë, së fundi janë edhe, është dhe një nismë e cila pritet të miratohet, kjo mbetet për tu parë nga deputetët konservator britanik, janë rreth 50 prej tyre të cilët kërkojnë një ndryshim të ligjit për emigracionin, që do të thotë të gjithë ata emigrantë të cilët shkojnë në Britaninë e Madhe dhe që janë nga vende të sigurta, sikurse është edhe Shqipëria, do të kthehen më një herë mbrapsht. Si e keni pritur ju këtë ligj? Shumë problem është nga punë, besoj disa media e quajnë edhe ligji Shqipëria, gjatë që në qëse të balë me emri Shqipëria dhe t'ishte një katastrofë për popullin Shqiptar. Cilat media? Janë disa media që i quajnë ligji Shqipëria? Ligji për këtë për cilu nësa po fola? Po, media djasta tu. Po, ligji, po sa fole ju, edhe para se bjo është në bëa, si të dëgjove mendi, a kuptar është ligji që i e quajnë, në këtoj za ligji i barë, a kuptar, por po menohë shumë që quhet ky ligj Shqipëria. Janë ato media, të cilat kanë shkruar gjatë kësaj periudhe kundër emigrantëve. Gjitha media, ashtu siç kanë shkruar ditën e sotme, për festën ose proteste, si mund ta quajmë ndjeshme, nuk kanë pushu. Të njëjtat media. Janë disa, vetëm për ta kuptuar në këtë lidhje, janë disa media apo të gjitha mediat po vazhdojnë kanë këtë fushatën antishqiptare, po zhvillojnë antifushatën, këtë fushatë antishqiptare. Me këtë ndërtim më shumë disa media të ekstremit të djathtë, si njihen me vite, si media, nëse më dëgjuaj që janë pak më shumë rasizme ku na thuaj, janë kuptuar, kjo është ato media. Janë Daily Mail, Mirror, Daily Telegraph. BBC nuk ka reaguar, normal se është media shtetërore, publike, a kupton? Nuk ka reaguar as në protestën e parë, as kundër emigrantëve shqiptarë në përgjithësi, por të mediat të ekstremi djathtë kanë reaguar. Po tush çdo ditë, ke lajme vetëm për shqiptarët. Çdo ditë.